Asnjë vend nuk ndihet imun ndaj terrorizmit dhe duhet një përgjigje e përbashkët, kështu u shpreh ministri i jashtëm italian Paolo Gentiloni, i pyetur për artikullin e Corriere della Sera, që e cilësonte vendin tonë një bazë të xhihadistëve. Në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun shqiptar Ditmir Bushati dhe atë serb Ivica Dačić, diplomati italian theksoi se raporti i radikalizmit dhe terrorizmit, si dhe fenomeni luftëtarëve të huaj, është një shqetësim i përbashkët. Credo che la preoccupazione per i rischi di është një realitet për të cilin asnjë vend nuk ndihet imun. Është shumë e rëndësishme të kemi një përgjigje të përbashkët që të përfshijë strukturat tona të inteligjencës e sigurisë në mënyrë të përbashkët. Jam në një vend ku jetojnë shtetas të feve të ndryshme që ka një angazhim të rëndësishëm në luftën kundër radikalizmit dhe që përbën një faktor stabiliteti të rëndësishëm në rajon. Sigurisht që jemi të shqetësuar ndaj këtyre fenomeneve dhe përpiqemi të bashkëpunojmë në nivel qeveritar mes vendeve tona. Të tre ministrat janë shprehur mjaft të kënaqur me bisedimet mes tyre, edhe për çështjet e sigurisë së rajonit, marrëveshjeve të energjisë dhe gazit e të tjerë. Ne patëm mundësi për të diskutuar për çështjet e sigurisë, për krizat për cilat sot për sot me cilat sot për sot përballet Pellgu i Mesdheut, arkitektura e sigurisë evropiane, por edhe Ballkanit. Ministri i jashtëm serb tha për Asociacionin e Komunave Serbe se pres që në javët në vazhdim të kemi një progres e të zbatojmë atë që është rënë dakord. Sipas tij, si Prishtina dhe Beogradi janë të detyruar të zbatojnë marrëveshjen. Po zotë sot jasëm podpisov. Do të donim që të gjithë dallimet politike të lëmë pas dhe të gjejmë një mërues të përbashkët. Vërtet pres me kënaqësi takimin tjetër. Ne me siguri do të vazhdojmë me zgjerimin e marrëdhënieve tona. Kemi projekte të përbashkëta, na duhet të gjejmë burime të tjera gazi. Ishte kënaqësi të isha këtu dhe pres me kënaqësi vazhdimin e procesit të Berlinit dhe konferencës së Parisit. Takimet trepalshe pas Romës dhe Tiranës do të ndalen në Beograd, takim të cilin ministri serb Ivica Dačić u angazhua të realizojë në vjeshtën e këtij viti.